Bismillahirrahmanirrahim, të ndëruar shikues, sonte në Fanar kemi kënaqësinë me mirëprit një figurë të njohur të skenës edhe ekranit shqiptar. E kemi një mysafire të veçantë, e kemi këngëtaren Monika Salihu. Jemi mësu që deri tash me pas hoxhallar, me pas tyra tjera të ftuar, po sot kemi vendosur kështu që edhe për neve, edhe për juve me qenë një emisione relaksues, ku kemi me folë për shumë sana që janë rreth Monikës, edhe ndoshta një intervistë pak më ndryshe se sa që ju jeni mësu me e po. Monika me talentin edhe zonin e saj ka prek shumë zemrat njerëzve, kështu duke na sjell emocione edhe mesazhe të fuqishme përmes muzikës saj. Në këtë bisedë nuk kemi me folë shumë për rrugtimin e saj në muzikë, pasi që veç janë gjana të cilat veç i keni dëgju ma herët, po kemi me folë edhe për lidhjen me sartit, po edhe për shpirtin, për ndikimin e saj që ka në shoqni edhe për krejt mesazhe që Monika veç i përcjell përmes krijimtarisë së saj. Diçka tjetër që neve na ka dukë ndoshta pak e dëgjume prej Monikës ka qenë edhe pranimi i saj dhe besimi i saj për fenë islame. Kështu që për ma shumë e kemi Monikën këtu në studio. Monika, mirë se erdhe në Fanar. Faleminderit shumë për ftesën. Me të kallëzu drejt, unë e kogja jam e drejt për drejt edhe për toke në për intervistat që më thrasin. Po kjo ke një ftesë që për një me mjep emocion ma shumë, edhe ndina ma e sikletosur, për shumë arsye, dypi për mendi, është çështje një me që është shumë shpirtnore, është shumë personale, është temë që për një me veç unë edhe Zoti që thojnë, e dim, edhe vetëm Zoti na nje, edhe në vendin ku jetojmë, jemi pak popull që para gjykojmë, kemi pak hobi këtë farë. E kemi si shprehi, nuk e di, edhe zakonisht në intervistat e mija, kur mi bëshin aty këtu na herë pyetjet për fe, sepse unë jam shprej vetëm Big Brother, sepse aty je 24/7. Unë shumë shpesh s'kom pranu, dhe më thonë me ma bo pyetjen për sa i përket 5 vakteve të mija, tarse unë hoxhenis nuk jam. Mos ta keq kuptojnë këtë fa muhabeti, edhe është kogja një fartem që për një me mjep emocion edhe ka njerë tutna, se zakonisht unë nuk tutna me folë, po në që temë tutna mos po shkretoj, adin kështë bukfalisht. Po faleminderit për ftesë, është muji që për një me na jep tëmve mirësi, na jep ndjenjë që është e papërshkrueshme dhe jam kanina rahat, faleminderit shumë për ftesë, kështu që publikut i dëshiroj këtë muj që të kenë sa ma shumë dashuri, jo urrejtje edhe agjerim të lehtë. Monik, lejam edhe mu para se të filloj me diskutu edhe me folë ma shumë për ty dhe jetën tonë personale dhe për çështjen tonë dhe të besimit, me të uru mujën e shejt Ramazanit, do Zoti me pas agjerim sa ma të lehtë, vepra edhe doa të pranuve. Shumë faleminderit, amin inshallah të gjithve, sepse fundit të gjithë mbështetemi në Zot dhe që kjo është arsyeja kryesore pse jetojmë fundit. Kur të kom thirë, edhe ta kom bo ftesën për emision, e di çka kemi bisedu edhe kom thonë që për punën e fesë edhe çka duhet dhe çka s'duhet me boj, i kemi hoxhallarët, i kemi teologët, cilat vinë edhe na flasin. Unë këto sonte kom pas qef me të ftu edhe me qenë se e ki një numër të madhë personave që të ndjekin, pse ju me qenë inspirim për ta edhe ndoshta një sebep që ata me thonë, kur Monika mundet, pëse s'mu edhe one. E kjo bëhet përmes të tregu mënyrën se qysh te e gjithë vetën në besim. Gjithmonë kur jemi si fëmijë, e kemi dikën si model që qoftë kur filloj me agjeru, referohemi ati modeli që e kemi qoftë nana, baba, gjyshja, kush do qoftë. Kush ka qenë për Monikën si model, si fëmijë, edhe pse ne kemi tradit familjare agjerimin edhe... Është interesant, si në Kosovë, si në Macedoni, një me, kur vjen puna e mujt shejt Ramazanit, edhe ata që s'ta mërmenja agjerojnë edhe shumë mirë, bravo. Po është një muj që nuk do të ndërprehet në ditën e fundit, dhe me thonë edhe me Bajrama. Po këtën, është shumë një muj që do të me pas kujdes, tash na 10 muj tjera të njëjtit njerëz jemi, po unë nuk e di pse mendoj edhe që sa vite, ky muj është një sprov, një dëshmi, ose na ka dërgu Zoti një muj që për një me po që jemi shumë gabim disa raste, edhe është mirë që me mbajtë, jo me haru pastaj. Sa i përket përgjithësi, unë e kom agjeru qysh për klasës 7.
kur kom jetu në Shkup. Unë deri në klasë të 4 kom jetu në Prishtinë, po dihet, tash ajo historia jonë, u largum, shku në Shkup. Edhe në Shkup janë ma fetarë, tash ato do të me pranu, në Shkup, Maqedonia përgjithësi. Edhe me shumë dashurin dhe gjejsha në klasë, që shadin e thëshin Kulivallajnë, unë e interesu me shumë. Edhe kur sa shoqet e mia të klasës, të thësha shkrumi një fletore, Kulivallajnë, shkrumi një fletore me ranë shade, qysh tek, shumë isha interesu me klasë 7. Mas ne ishisha që pa gjërojnë, unë jom inspiru faktikisht për shoqënisë, shkollës fillore në Shkup. Se përgjithësi të na në shpe për fatkeq, atëherë po flasë se tash jo, as babi, as nana s'ka na gjëru, po e ka respektu shumë atë muje, kretë, në regu. Muj me thonë që në familjet e na, jom dhe me thonë unë e vetë mja që agjëroj edhe që sidomos mu falë. Edhe në ato namazet e mija, lutjet e para dhe kryesore janë që to, Zot, familjen u dhëma, si kretë na, që mundohemi sa ma shumë. Mu lutë e me na u pranu që të doa. Edhe Monika agjerojt mo deri tash. Kom pauzu 2-3 vite kur kom qenë smut, s'ka lidhe kanë qenë mujtë matë këshia, s'u nisha mirë, heq. Adens, po isha smut, isha edhin publiku, problemet e mija që kom pas atere me punin frakti, mas ne s'kom guxu as me mendu. Që ato 3 vjetë jënë konë katastrofë. Përgjithësi unë agjeroj se vogël, po du me thonë. Kur jë marë në Prishtinë, u rikëthym në vendlindje, mas ne këto ma pak. Adin, kur ke puna me agjeru, e shësha rethi, shëshnia, në klasë, viti 4, që atër u këthejo, e mrave që vitin e 4 në Prishtinë me përfundu në gjimnaz. Në klasë nuk ishte njësaj. Ishte një njënë që një mesu një shamirë ka njerë, adin se ishte edhe aj molli për shëshnin të mas në i molli për shumë gjana, po kur vind të Ramazani e shësha që profesorat arsimtarë agjerojshin, interesant, kur saraj. Edhe di që këtu ka gjasi shumë shoqet e mija, bile ato ditë kryesore, unë mundojshë adin, bile që to ditë kryesore, jo që ditë e fundit jo të mira, e di që ka pas shumë dikim, kanë agjeru edhe disa shoqet mija. Shkoj puna e shkollës mesme, mas ne fakulteti, jo bla bla, po me fillu mu falë, jo. Nuk unë veket, do me thonë aja farë. Dita kur faktikisht, edhe nejse u martova s'ka lidhje, po kur u martova e pash që shqyqypi Zotit buri për më falë. Te kom gjedë, do me thonë, i burë që bilet pakten krejt vaktet, jo, po mundohet. Nuk po du ashtu mja imponu. Shpesh e qoj vetë në mëngjesin, kom qef me ta. Ka njerë priton, ka njerë jo, sepse edhe punan shumë, lodhet. Po nuk shka me zara, ta e di prej vetët. Edhe kur u taku me burin, aja agjeroj, keme shumë dëshirë. Kur agjerojmë unë edhe aja, jemi shumë, kështu letë e kalojmë. Dhe me thonë edhe tash, shumë mirë që jemi kësë në Prishtinë. Tash edhe ma shkurt, se kur ishim Gjermani në 10. Këne ke hoxha, në 10 mamje, pak se shumë, ishë shumë tash, u lodhëshim e krejt. Edhe tjetra, sa i përket mas në i namazit, po dijet që jam bo si vjetë 13 vjetë, dhe me thonë, si jam e sodit, u bëna 13 vjetë, mu që po mdokëm pak. Po, mi këshirë halal 13 vjetë me u falë. Janë kogja. Po, nuk muj me gënyu me thonë fillimet e mija, kom qenë 5 vaklike e regullt, kanë qenë ato luhatjet të cilat me siguri njerës po më kuptojnë. Gjithmonë janë ato luhatjet, ato farë, se soqoa, kur mujta, po kuptojnë, se jam shvetonet, po nuk të hidhët janë ato farë, mës t'i him felit. Po, këto 7 vitet e fundit, mërzim vjen, kur ndodhë rrallë, po vesh me na i arsye shumë të madhe, kur mik një vakt, po normale zonë vendësoj edhe se lo asë njerë. Unë e di që ndoshta dhe Zotis mi pranon, po e di që edhe mi pranon, Ato nuk e di. Po ndodhë ka njëherë, po shumë rrallë. Para se dalim të namazi, po ndalimi në muajin e shenjtë Ramazanit. Për gjatë krejt këtynoj viteve, a mban mend Monika një Ramazan që ka qenë ndoshta shumë special për Monikën, e kemi gjithmonë kohrat, për shambullon e mbaj mend Ramazanet kur kemi agjeru komplet familja, kanë qenë dimrat gjatë, edhe të karo me agjeru kogja shumë, edhe mandej ajo dhezja e shporetit, të ushty kush po ofrohet me unë ma shumë, kush ma pak, që ajo atmosfera gjithmonë e bën një Ramazan shumë veçantë për mu edhe që thëmë, ti ishim këthy në kohë, e kisha këthy gjithmonë qatë Ramazan. A ka diçka të tillë, Monika? Definitivisht
Normal që unë jam e Kosovë, se ka njerë për keq kuptoj njerës, ke Shkopjone, unë kom jetu në Shkop, si jam e leme në Shkop. Po, edhe me më thonë, Shkopit s'ka problem, se e du vendin. Definitivisht kujtimet ma të mira sa i përket këti muhabeti kom Shkop. S'kom, heq tash unë s'moj me gënyu. Atje vlo, jemi mbledhë se janë 6.000 gjallar atje. Agjerojnë, fëmija agjerojnë. Edhe që ato kanë qenë iftare. Po kupton, sot shembull 1 vet, 2 vet, okej, mu nona me thirë musafir, me ju shku, ti s'u m'pju thu, apo më thirni. Po me të thonë drejt, s'po thirin shumë. Unë kom qef me thirë. Tash edhe ko gjasi nuk po na vinë të shtëpia, po kanë qef në për restorane, hajde, dhe ato s'është problem. Për para, mas kemi pas, po ma kemi ndimu. Dhe më thonë, që ato që i kemi pas për Ramazani kemi dhënë krejt. Tash i kemi, i japim, po prapë po na knaq, unë nuk e di. Definitivisht s'moj me rajt, unë në Shkop që ato kujtime i kom. Edhe s'kishim, po edhe unë mlesëshim, edhe unë gjishim, edhe kishim knasësi, edhe do më thonë kur hajshim, a di qysh, si më kom bota e jo njës kur hajshim iftar. Do më thonë, bona di që ka shumë të madhe për zota, po kuptanë. Unë më që atë ndjenjë, e kam, normal që e kam, po më nuk e kam si që kom pasë. Nuk moj me të gënyu. Shpesh në Ramazan shkojnë Shkop. Shumë shkojnë Shkop. 2 ditë ri këto, 1 ditë shkoj atje që me ndjeq atë parafërsin, sepse për një me ma shumë agjerojnë atje. Në më thonë e di kush agjeron të sëllpimi gjallarve, shkojnë ledhi ose dalim ose mas nej mas iftarit Shkupi është s'po di, s'moj me tash përshkru, krejt është qef, dalin të tonë. Edhe aty si do mas të shqiptarët krejt ishe, tu pi qaja, tu pi kafe. Nuk e di unë që ato e ndjej knasi. Kur i shot që po agjerojnë, në fund adin, po dalin me familje. Kur jam këthy në Prishtinë, janë disa vitet të mira të Ramazanit, sepse kemi agjeru të gjithë në shpe, motra ishte e vogël, tash edhe motra po agjeran. Vlove po na mungon, në Amerikë, nejse, ata jonë amerikanizu pak. Nana s'munët, babi s'munët për shkaqe shëndetësore. Pra, po mundohemi mu mbledh ashtu këto, po nuk është i njëjti lezet, definitivisht. Po du me cekë që atëherë mas e që jëmë këtëm Prishtinë. Atëherë nuk kemi pas rrymë, se me njerë 2000, s'kishim rrymë. Ishin që to kohna, që ta sho ka ndodhë që kjo, që po hajmë 5 gjysë, 15 Bile atëherë patrof shumë ajerët, 4 u konë, shkurt, i bike janar, kursare që mas 20 vjetë po ndodhë i njëjti, qysh silën. Edhe di që hajsha vetë. Edhe parym, hajsha vetë. Nishysh nuk e di, jam konë 1-2-3 vjetë, si kishim as rrim, as kur gjo, as veke ujes. Që ato vjetë i kujtoj, hajsha vetë, isha e rej, sa për bjera 17 vjetë. Nuk e di, më përgjithësi, ma mirë u konë se tash. Nëse kthehemi te namazi, qysh e ka fillu Monika namazin edhe e mban mend herën e parë kur je falë, si ndjesi, qysh ka qenë? Po qysh se maj men, i vetë mi sens që e maj men e Saraj. Unë e kom cekë edhe në Big Brother si histori, po në pikat shkurtra. Vllau jam u pa të smu, ka qenë shumë mirë, 24 vjeqar, sprova të jetës, edhe ishte smuja, kogja e ranë. Edhe tash na krejt familja, do me thonë, me një komë varë, me një komë në këtë dynja. Edhe shkum Shkop. Atje ma mjekësia pak ma e përparume, po edhe definitivisht i kishmi gjallartë, edhe ma shumë kishim njerëz me na animu. Edhe filloj kemoterapitë e ti, edhe zgjatën ato një vjetë e sa, edhe ishte, do me thonë një fazë e pa përshrume, po Zoti na ka e vullnet mua dhe vdo tepër. Adin si kemi përzi babin edhe nanën, hisë shumë, adin. Edhe kur Sara ishte verë, ishte Ramazan, agjerojshim, tu lut, tu falë, nejse, tu lut, se sisha tu falë, për vllahun, normal. Edhe tash, kur Sara ishte në të mdoja, fundit, edhe ishte analiza e fundit me abo vllahut, me po që edhe sa ka nevoj për me marrë atë terapin e të mërshme. Edhe po shkoj me buat se tenë edhe veç unë e vllau ishim, se kishim tregu kërkuj që është data për me kuptu, se apo ka efekt. Edhe për mrekulli, ndodhi mrekullia, e s'kishte mo kur gjodo, më thonë, janë alën kemoterapin, gëzimi madhë, s'di me përshkru. Edhe di që jena këthy që ashtu tu keshe tu kajtë, s'di as vec
temi gjallartë edhe veç e kum lutë një qikë të migjës. Ajo i falë ke vaktet vetëm në Ramazan. Ka alok si njerës, kështu. Vetëm Ramazan. Edhe dy ke për fejë edhe krejtë. Thash, hajde bre, se do më du marë Ramaznate, shkeshin. Ishë përballë gjamia. Era parë kështu që i bi me shpirt. Se budallakina si fëmi kom ranë sejtë, po ato nuk i... Edhe që aty jam ra, kom qajtë, jam falemderu me shpirt, që ma pështove vlaun. Edhe që aty kena rejtë 1-2 orë dhe jam betu që qka kom të këqia, të meta, që tu pilo, atëre po të kalzoj drejt, kështu s'nu se kom problem fort, atëre një të metë kështu e kesha që pisha ka njëherë kur delësha. Ajo mu dok mu hajgare, ato e lo, e këta e lo, adhe njëri kur zdi mo, piknatësis, falësha me Zotin. Edhe krejt, sot nuk më jasë me një erën, një të është interesant, që është ta fshin, kështu me njerë. Shumë gabimet të tjera, si gjithmonë, dhe sot kemi gabime, po. Ato që i pidim që janë shumë maja, që aty u betova, a besën që kur të përmen për që ato gabime që jë betu që si bëjmo, do këtë që më smod vla pra. Kuptan? A një me na falim për Zot, po, s'mu i me rejë që edhe vla është pika me dop. Edhe mo, që thojnë edhe, po tam, kur të mik një namaz, do këtë që ku tash më smod vla, apo kuptan, është e, e që ato e kom kështu me të bu me besa, jo më betu. Edhe unë definitivisht kur bëj benë Zot, unë s'ka heq, me di që edhe jam ka bëjmë heq se këta i mra. E kam që ashtu, mos të folim për librin e shajt, më thonë që ajo kur nata që, a përshet ndodh. I duhet njerit në diçka për me. Edhe për që ato i kuptoj këtë njerës të botës, që thonë, po qysh brandin, se kanë ala dëshirë, që ka ardhë. Besoj që edhe ti e din, nuk mujna me spjegu, nuk muj me spjegu në qysh të vjen. Po shpresoj që tënve kom ju ardhë. Edhe i shala më rëzat tënve ju vjen. Si do mos njerëzve drejtet mirë që shkelën e që, aty në ju vinë mas shumë, të se bon të fort, adin, namazin definitivisht të farcanë edhe. S'ki stut është ma, kur gjofit. Sa kohë të është dasht për me mësu komplet namazin, format e namazit, cili vakt është në cilën kohë, sa për më falë ato e dim që janë doat, cilat duhesh me imësu për mensh. A ka qene vështirë kjo si periudhë për ty? Qysh e ke menagju, qysh e ke gjetë vetë? Valla kaltrin, betona në Zot, në Shkup do me thonë isha. E krytëm qatë namaznate, i bona pytjet e mija qysh tek shka, jam shumë, kur jam kurioze, definitivisht e regjistroj krejt në trunin tem, qa ke thonë. Aty këto, hara njeri vetë, s'pomoj me thonë që s'kom vetë. O bëj benë Zot për 24 orë i këmësu. Të nesëm në njën falë me djalin e Hoxhës, mas ti, e kum mësu për mëngjes, qka u dasht, mas ne jam falë me të ndrek, jam falë me të bashkë, të me thonë, mrapa djalit Hoxhës. Edhe unë e mu, kum nejtë në balkonat në të natën, qaj, ishte a gzimi që i pështoj vloa, po kuptan. Kaj, ledza, ishin në të mdoja. Edhe po të bëj bej për 24 orë i kum mësu krejt, edhe nuk i kuptoj njerës që nuk ka, në i farë historia aty. A mu i me thonë lirisht që i kongë të mija së të di. Së shqune moj men shumë. Unë ndasë ma kur po shkoj, zë që farë trebe për kongë të tjerëve, ku do të me kënu. A, për dua, është interesant, jam mësoj kështu për një orë, kur t'jam mësoj, mësoj krejt. Monik, gjithmonë e dim që ka njëherë jemi ma të fokusum në namaz, jemi ma të koncentrum, ka njëherë Zotin a falët na u shkipën mend, dika kështu. Për pas kësajna në gjarjes me vlohën. Ndo një rast tjetër që më banë mend, ku ti e ka në lidhë në tepër shumë me Zotin tënë, qoftë kur e ke falenderu për diçka, qoftë kur i ke kërku diçka dhe e ke pa, ndoshta e ke vret pranin e Zotit, se është e pa mundur gjithë të vjetë namazë dhe pa e vret. Ti definitivisht keme mështi me kaj që une nuk kaj. Edhe unë tani maj, kaj bashkë me ty, s'tlove? është për një meni tem që mu për to kem shtri. Unë e kom shumë pik dapë këtë babet. Unë e kaj qëto namaz, qëto ditë. Tjetra u konë babi kër u konë smut. Na e ka gjaj e nasë provu. 6 muj kena në Turqi, kjo puni kota 7 vjetë. Kur sa aroj atë rast, interesant Turqi, unë ku menu që falën krejt, me nja jona, në spital vishin motrat, mlume, 6 muj që aty kom jetu, e babi në gjendje katastrofali, unë falësha në maj. E që ato e kum pa që në Turqi ka gjaj njerës që edhe pse e majnë atë shami, nuk dishin, s'kishin lidhje qka është namazi.
E kisha një farë respekti për doktorave, për motrave, adin që mshishin kur hishin, të u falë, së më pengojshin, adin dhomë. Qaj ka qenë emocion i pa përshkru, që aty kom pas shumë nevojt për Zotin, si më kone vetme, më thonë, pa ndimin e kërkujt me nej 6 muj, me një njeri shumë të smu, katastrofu konë, gjendja ti. Edhe normal që kur jam bu non, mas shumë të qëtash që 7 vjetë, unë e luk nga për qik. Më thonë, gjithë shka bëjnë këtë dynja, është për to, një qik madha Zoti edhe. Mas të i kur u smuva, ke që ajo faza, ke një 3 vjetë të merë, se që nuk të regulohet qarkullimi gjatë, ku të smunë është me vo fmi mo, edhe shisha melodin di që ishtë si dritë, si jetë. Mas sajmë dodhi me tumor, prapë smunë është tenë me vo. Edhe tash e kom diqysh, melodin e kom, s'du me gabu, vetëm ajo, me pas pasoja. Kështu që nuk e kam kajle shumë për veti. Adin, veç definitivisht e kam pak një farë fobie kur përmenën smujet, se si kalojna mirë shumë, i kena ka gjatë do farë fazë. Shpesh, mendoj, thamë, definitivisht, nuk kone shkru me pas mi tjerë. Që tash jo mirë, apo kupton, ka gratë që po më thojnë, bane, besom që tutna. Tutna. A i Zoti kur ta shkron dekën e krejt, po tutna më spelo qikën vetë, apo kupton jo që unë. A më beson që ka njerë shumë shpesh që thëm njerëzve, edhe më thojnë që nana, din, qa kip se pethu qatë fjallë, thëm, o, sot me dekë, jam shumë e lumë, tore di ku shkoj. Po janë, kur bosh nana është. Monik, e ke përjetu edhe vetë e the edhe vetë që momentin që ti lidhesh me Zotin, ma ndej edhe sprovat bojnë, edhe ma të leta. Ja u den, do shta edhe rëndësin edhe besimi të kofizohet dika tjetër edhe ti veç bindesh që Zoti ka vendosë qështu me të sprovu edhe e dim edhe vetarisht tuet që njerës që i donë edhe i sprovojnë, sepse ka shpërblim të madhë për ata. Po prapë se prapë, elhamdulillah, Zoti ta ka thonë melodin, e ki, e din ndjesin që është me ka non, për posë sajna ta ka thonë edhe besimin, të ka udhëzu, që krejt kjo është një paket, një dhurat e madhe prej ti, kështu që të tjera qka do që vinë, ato veç mirë se vinë edhe krejt e kemi një fund, një zhvillim që ato edhe për fundimin po e dim se ku jemi. Tek e fundit nuk shkojmë kërkon tjetër pas të Zoti jonë. Ta e që na donë mas shumë ti. Për me shku të Zoti, po gja duhet punë. Hysmetin po ja bojmë, se qka ndodhë atë është në dorën e ti. E dim për rahmetin e ti, për mshirën e ti, neve na mbetet vetëm me shpresu. Monikna, tash po lidhna pak edhe me melodin me qenë se veç e përmende. Fëmit na kanë model gjithmonë edhe kemi shumë përgjithësit ndoja ndaj tyre. Ndoshta diçka që ty të ka mungu ma herët, qoftë ka ana shpirtërore dhe ka ana besimit, tash po besoj që mundohesh melodis pak mja përcjell edhe me inkuadru edhe mi tregu se sa i rëndësishëm është besimi. Fëmit janë shumë kureshtar, a ndodh na i herë me ta bo na i pyetje që ka një herë qesim para vaktit kryme dhe s'dena s'përgjigjem ju dhonë, ose me i bo veprime që të shetu i bo, qysh dëbon me unë kjo? Melodia deri në 2 vjetë nuk jom falë para saj, nuk e di, se më ka ndonë një rast kër më ka pa me shami u tutë. Ta është fëmija, kime padhëve. Ti su nja spjegon, 2 vjetë, 1 vjetë e 7 muj, 2 vjetë. Kur ka fillu me ditë, me folë, po, e lejsha ka pak, me në pa. Hike në dhomë, umësu. Edhe sot asaj dite, kusht folë. Ose buri, ose kusht do që është kretë, vjë thotë shuj, në alë televizionin. E në alë, shka ka, aty zona. Edhe pse mu së më pengojnë, në dhomë falë, asë është problem, po. Ajo e ka ata, e din, se nani po falit, i thot burit e. A besoni që një vjetë da ma shumë, qika shumë shpesh. Unë i foli shumë. Na flaj me el, bekarën flaj me ajetull kursin, unë mësu vetëm, thot shumë anani. Vjen, nëni pëshirë në kry, sot momenti mas po di. A më beson që vish më dalin lëtë. Shqyqyr që s'misha se mas meje. Gjithë i këmë thonë nani kur dënë, mas. E më nani pëshqirë që aty, ka njerë, kur të kryë, unë e shot që u këthyja ja ne, a unë jam kënej, për shambu. Fmi, bolë që mundohë, tani ja këmë spigu nani kur dënë, si nani që shu drejtu që dënë, më su këthani. Edhe tash shumë shpesh, e ndje e qelë derën,
Po, unë ndoshta jam ka fundi, ajo, dhe sa të shtronë një peshqirë, e vënë një peshqirë, kryrë, bon. I kumë thonë, qka do të me thonë, ani? I kumë thonë, lutë ju Zotit. Qka ki qef për shkollë, ose lutë për shëndet, lutë nani me mësu shumë. Apo kuptonë, si hi fillit mi thonë, lule gjenetit lyp me shku, se nuk e kuptanë. Kreta jo, duhet me ditë, me mësu në shkollë, me fitu qatë farë medalën, që shpo ki qef, se pja u japin mësuset, a bëdim për klasa parë. Me shkru ma shpejt, se pak është e majta, jo, edhe për shkru ma ka dale. A dhe që to lutje nali, edhe di që ato lutje pe i banë para më tërë. Edhe definitivisht lutjet e mija, namazjen e para, kështu, zotu zoma qikën, për të rritët. Është, se di, është dëshira e ma malë. Paktën me ronë sejzde. Vuj, kam qef shumë. E di që se dhe vetë që jem falë, i kum kryja ato qefet e mija. Po, gjithmonë jem kohë njeri, unë tash pa dalë për modestis, po gjithmonë jem kohë njeri mirë. Unë e damshme se jem kohë njetë korë. E volitshme gjithmonë, sa që edhe e kom smu vetën, shëndetin tem. Si njeri gjithmonë kom thonë pëse po rajnë, pëse vëlla po vjedhin, pëse po, e pëse me hinë gjëna, pëse më po bojnë zullum, gjithmonë. Apo kom thonë, që kjo është jeta, se së është jeta, jo i lyti thajt, jo si lyti thajt. Apo kom thonë, gjënat janë qëto, veprat, e namazin neve na mëson që shmë konë njerës, thjesht mës me të drillë zemra, mës mu hakmarë, mës mu, okej bre, hini gjëna me mu, po s'ka lidhe, me të mirë. Okej, bre, pesho që dikush po mundohet mas shpine, po ti peshe e s'pi thu lebre, apo kupton, që kjo është me të formu, prindin me majtë ndorë, për nanën mu lutë, për motrën me ndimu qdo rast, apo kupton, e jo mu largu për njerëzve tu, fisit tu, gjakut tanë, apo kupton, që kjo është namazë, që qëto na mësën Zoti. Monike përmendë edhe ma herë që jemi popull që paragjikojmë. Edhe s'po besoj që edhe ti nuk je paragjikuar në momentin që kanë dëgju që veç je praktikante e namazit. Ndoshta që ka një diçka që të ka po tepër shumë me undi keq, se njerëz duhet me mendu ashtu edhe. A ka pas rast edhe kur thonë qysh ti edhe këngëtare, edhe po falesha? Shumë është një temë interesante, është e fejlë. Me të kallzu drejt, janë person që një me nuk mina me lafet njerëzve. Po s'muj me trej që s'po mlem, ka njerë ku po mbjenë si unë e koment. Hala, nuk jë mësu, si jënë për këtë në kolegëve të mi që jënë mësu më me komente, që po më thojnë, la, po mirë është. Valla, po mirë, nëse për ina, po mbjenë sy. Edhe i shoj interesant, gra me fmi, bura, më thonë të pjeku, njës të pjeku. Krejt e dim që namazin e kemi obligim. Të gjona tjera janë zgjedi. Krejt e dim që Zoti kom shima shumë se nona për fmi. Krejt e dim. Krejt e dim që është më katë me përgoju, krejt e dim që është më katë me sha dikon, me ofendu dikon, me paragjiku dikon. Përbal me e kom njeriun që e një, që thojnë raj, edhe nuk ma bo zemra mi thonë diqka. Për kundra zi unë lutë na o zotu të zohë, ose me vetën, o zotë, që të në rrugë. Dhe më thonë, nuk e kuptoja, me ndojnë që duke më sha mu ata pështojna, të gjunave të tëne, ose duke të kritiku ty, a, shtash ju te kësaj, me ndonë që ata po pastronë për mëkateve tëne, jo, ata veç po rëndonë. Dhe me thonë, unë e kom ma shumë gallin e tëne, se sa që e kom gallin temë, se na pe dim kush jem, e dim mërë edhe din Zoti kush jem. Ma shumë unë e thomë, o Zot, pëse mërë, se këta njerëz mos me mujtë me menu mirë. Kanë halle, kanë derte, hi felt, kështu, në psikologji, thomë, qëfar probleme kanë, në siguri jetojnë në hije. S'kanë vla, s'full me nanën, me babën, për latë me grunë, zullum kam, fesat kam, edhe që atë e rifit shfryjët në ty. O këptan, e të prejtë në babë, në nane. Të shmamin me po, në ashtu nuk me rëndu dikon. Vetë jëm publik, sot u riktheva në muzikë. Kur njësë më ka ramu, me shkru një kritik për dikon. Ku shëmon? Po s'gudzojmë, është më katë maj madhë, është maj madhë se qka po mendojmë na që po bojmë gabim për shemë. Letë ma falë bre Zoti, hish me mos ma falë Zoti? Po e di bre që ma falë Zoti, se Zoti mje. Apo këpëtan, e rëndësishme na me një vetën tonë dhe rëndësishme është mos me ronë në që ato ndikime, po definitivisht këtë dy një dhe valla veç me nejtë s'na ka falë Zoti. Do të edhe pak me bo mirë, me shtri dorën edhe aty ku se meriton. Na e dim për nga meri unë, edhe dushmanin e vete ka një mu. Edhe dushmanin e vete ka një mu, ka shku ka veta, ka deka, s'ka deka, o gjallë pësi s'po vjenë. Aj, që ma gjunë për logun e ose që më gjunë me gurë. Na jemi shembullit, na jena larga ti, po.
Monik, Zoti na falt, po. muhabeti qaq i mirë, intervista ke qaq e mirë, sa që edhe minutat tonë veç përfundun. Të kom të regu që zdam, të kom të regu që kemi mu knaq. Une po të falenderoj ti për shumë që je këto me mu edhe na i dhe krejtu emocione. Edhe për një me ke dha një shambull të mirë edhe e tregove edhe prej fillimi që Islami të mëson në radhë parti me qenë njeri i mirë. Kur je njeri i mirë, ato tjerat vinë krejt edhe kjo është shambull i maj mirë edhe për ata që jënë të na pa, e mandin të shtandalin edhe reflektojnë pak edhe e shojnë që nuk është mirë me paraqyku. Edhe shumë e Islami thjeshtë. është shumë i thjeshtë, është shumë i bukur. Kështu që faleminderit edhe njëherë që gjete kohë edhe erdhe në Fanar. Shumë faleminderit për teje, të uroj për këtë emision, bravo. Këto janë mesazhe shumë të mira, në kohën e dur, muin e shejt, të më thonë, përshëndes gjithë shqiptarët kudo që janë, ju që pa agjeroni, agjerin të letë, sofrat të mbushura me zemër, me njerëz që i doni, ju kisha lutë, pa urrejtje, pa zili, pa hakmarje, sepse vetëm i bani dëmë vetës, ju i kur kujt tjetër. Faleminderit ty shumë. Faleminderit edhe njëherë. Të dashur shikues, tani më kemi rubrikën e përgatitur nga profesori ynë Samir Ahmeti, të shumë se çfarë ka përgatitur për ne. Qëndroni me ne. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, të nderuar teleshikues, mirë se po takohemi edhe në këtë epizod të radhës. Me sonte për ju kemi zgjedhur temen reflektime nga tregimi i Nuhut a.s. Nuhu a.s. është i përmendur në Kur'an. Veçoria e këtij tregimi kuranor është se edhe një kaptin e tërë quhet me emrin Nuh, për të na treguar Zoti i Madhruar vlerën dhe rëndësinë e këtij tregimi kuranor. Nuhu a.s. llogaritet prej pejgamberëve të vendosur ashtu siç i quan Zoti i Madhruar 5 pejgamber në Kur'an me këtë emër, përkatësisht me emrin Ulul Azmi minar Rusul. Kështu janë quajtur këta pejgamber, mesin e tyre dhe Nuhu a.s. për shkak se ka me vendosshmërinë e tij, synimin, përkushtimin dhe angazhimin e tij, ka arritur nivelin e më të lartë të vendosshmërisë për të përballur me sprova prej më të ndryshmeve, të cilat të gjitha ato i ka të i kaluar me durim. Nuhu a.s. është njëri prej pejgamberëve të Zotit i cili ka filluar misionin e tij nëpërmjet inkurajimit që tu atërheqë vërejtjen popullit të tij, të cilët kishin filluar që të devijonin duke adhuruar idhuj, duke u fokusuar në ata idhuj të cilët ata vetë me duart e tyre i kishin marruar. Nuhu a.s. fillon duke u atërhequr vërejtjen atyre me inkurajim, përkatësisht duke i motivuar, duke i marrë me të mirë, duke qenë i sjellshëm dhe i butë në raport me popullin e tij, që të bindën se vërtet nga adhurimi i idhujve nuk ka as dëm e as dobi. Kjo shprehje nuk ka dëm e as dobi nga adhurimi i idhujve, Zoti i Madhruar e përmend shpesh të tregimet e Kur'anit që nënkupton se me adhurimin e idhujve nuk përfiton asgjë nga idhujt dhe me mos adhurimin e idhujve nuk dënohesh e as nuk dëmtohesh nga ana e idhujve. Prandaj Nuhu a.s. kështu kishte filluar misionin e tij, duke u atërheqë vërejtjen edhe për dukuritë dhe veset e të këqija në të cilat ata ishin ngufatur. Pas periudhën të gjatë që Nuhu a.s. kishte përdor metoda prej më të ndryshmeve, ashtu siç ne e përshkruan edhe Zoti në Kur'an, se ai përdori ose shfrytëzoi ditën, natën, haptazi, fshehurazi, në përtubime të vogla, në përtubime të mëdha, po ashtu edhe nëpërmjet bisedave individuale me krerët dhe parin elitare të vendit, mundohej dhe përpiqej maksimalisht që të i bind ata për rrugën e devijuar të tyre.
pas përfundimit të një periudhe të gjatë kohore, të cilën e ka përshkruar dhe Zoti në Kur'an, Nuhu alayhi salam kalon në një metodë tjetër që ndërlidhet me misionin e tij, e që është fjala për kërcënimin, në mënyrë që t'i frikson ata se ata do të devijojnë dhe do të përfundojnë dhe do të dënohen si në këtë botë, po ashtu dhe në botën tjetër, po që se vazhdojnë të jenë në të njëjtën formë të jetesës së tyre me devijimin duke adhuruar idhujt e tyre. Nuhu alayhi salam gjithashtu ndjen veten jashtëzakonisht keq kur vëren se populli i tij nuk ka dëshirë që ta dëgjojnë, nuk ka kurfar reflektimi se ata synojnë që të përmirësohen një ditë, prandaj edhe Zoti i Madhruar na tregon këtë gjendje në Kur'an kur thot Bismillahirrahmanirrahim Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qablika an ya'tiyahum adhabun alim. Kur ne dërguam Nuhun alayhi salam tek populli i tij, ai u atërhoqi vërejtjen atyre popullit të vet, duke u bërë me dije se më mirë është që të udhëzoheni para se të ju vije dhe t'ju godas dënimi i Zotit. Në një ajet kuranor Zoti i Madhruar tregon edhe thot: "Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim 1000 sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun." Thotë Zoti, ne e kemi dërguar Nuhun tek populli i tij. Ai qëndroi në mesin e tyre duke i ftuar në besim në Zotin 1550 vite, me që ata ishin horra i përfshiu tufani apo përmbytja. Gjithashtu në këtë tregim kuranor janë disa mësime të cilat mund t'i zbërthejmë ato kryesorët prej tyre, unifikimi të gjithë pejgamberve se nuk kanë kërkuar asnjëherë shpërblem ose dhurata nga popujt e tyre. Gjithherë pejgamberët e Zotit, po ashtu dhe Nuhu alayhi salam, u ka bërë me dije popullit të tij se ai nuk dëshiron që të shpërblehet për mundin dhe angazhimin të cilën e bën vetëm për hatër të udhëzimit të tyre. Shpërblimin e pret nga Zoti i Madhruar, prandaj synon të dëshmon se sa është i qiltër në raport me ata. Domosdoshmëria e shfrytëzimit të gjitha metodave të cilat i kishte shfrytzuar dhe shterur Nuhu alayhis salam, nënkupton se të gjithë muslimanët, pavarësisht profesionit, pavarësisht situatës dhe rrethanave në të cilat jetojmë, kemi për obligim që edhe ne të përdorim metoda të cilat qofshin ato të vjetra, qofshin ato moderne, qofshin ato bashkohore, apo metodat të cilat janë më efikase që ne të kryjmë misionin përkatësisht obligimin, amanetin e Zotit për t'u atërhequr vërejtjen e njerëzve pavarësisht mënyrave dhe metodave të cilat janë të përshtatshme dhe të joshëse dhe inkurajuese në mënyrë që ata të na dëgjojnë fjalën e cila është e përbashkët me fjalën e pejgamberëve të Zotit. Gjithashtu vërtetësia e sinqeritetit të plotë të gjithë pejgamberëve. Të gjithë pejgamberët kanë kryer misionin e tyre dhe kanë përmbushur amanetin e Zotit. Pavarësisht që njëri apo tjetri popull nuk e kanë dëgjuar pejgamberin e tyre, kjo nuk nënkupton se nuk është përmbushur amaneti i Zotit nga ana e pejgamberit. Siç është rasti i Nuhut alayhis salam, se ai ka përfundimisht është zhgënjur nga populli i tij, të cilët nuk e kanë dëgjuar dhe nuk kanë reflektuar pozitivitet dhe kanë vazhduar të jenë të devijuar me mentalitetin e tyre të shfrenuar. Prandaj Nuhu alayhis salam nuk ka dëshiruar që të vazhdon më tutje të jetë mesin e tyre në mënyrë që të dëshmon se nuk mund të jeton në të njëjtin ambient një i dashur i Zotit me kriminal të cilët e kishin marrë për zotrat të tyre idhujt të cilët ata vetë i kishin marruar. Njërën prej vërejtjeve të cilat u kishte dhënë Nuhu alayhis salam popullit të tij është se u kishte tërhequr vërejtjen ela tattaqun, se si ju nuk po friksoheni nga Zoti i Madhruar përkatësisht nga dënimi i Zotit që do t'ju godas në këtë edhe në botën tjetër. Krejt në fund kemi edhe vlerën e madhe të durimit, të cilin e gjejmë të reflektuar në personalitetin e Nuhut alayhis salam, i cili kishte bërë durim për një kohë të gjatë
e cila është jashtëzakonisht mbreslënse se si ka arritur Nuh a.s. të duron deri në 950 vite, përderisa njerëzit në të kaluarën kishin jetuar gjatë sikurse edhe Nuhu a.s. Të nderuar teleshikues, kaq kishim për sonte, deri në takimin e radhës, mirëmbëjtje. Rikthehemi përsëri në studio pas këtij materiali të përgatitur nga profesori Samir Ahmeti. Shpresojmë që kjo histori t'ju ketë sjellë vlera dhe reflektime të dobishme. E mua tani më mbetet vetëm t'ju lë në shoqërim të historisë së përgatitur nga kolegët tonë të mrekullueshëm të TV1. Deri në episodin e radhës, mirëmbëjtje e selam aleikum. Muaji i bekuar i Ramazanit pritet me një energji ndryshe. Për dallim nga muajt e tjerë, e këtë ndjesi e harmonie ka secili qytet. Dikush më pak e dikush më shumë. Në qytetin e Gjilanit u pa kjo kënaqësi e këtij muaji. Madje Nasser Halimi, imami një prej xhamive më të vjetra të qytetit, tregoi se si e kanë pritur ndër vite gjilanasit Ramazanin. Realisht në qytetin e Gjilanit kjo xhami është ndër më të vjetrat. Nëse ka qenë këtu një xhami i vjetër, po tash jemi në xhami një ambient të ri ku është ndërtu pas lufte. Xhamia e vjetër do të thotë ka datu është ndërtu vitin 1905. Gjithashtu urime muaji i Ramazanit gjithëve qytetarëve, besimtarëve, duke uru shëndet, begati e pranim gjitha lutjeve që rrjedhin nga zemra, nga thellësia jonë e besimtarëve, pranim lutjet e Zotit Gjellëshan. Gjatë 11 muajve jashtë Ramazanit, themi sinqerisht kështu me zemër plot që kur afrohet muaji i Ramazanit, të gjithë lusin Zotin që me arrit këtë muaj të Ramazanit, madhërishëm të Ramazanit, me qenë se jemi në muajin e Ramazanit, ju e shihni në shtete, po edhe në shtetin tonë që Bashkia Islame ka ndërmarrë hapa që ta ndriçon shtetin për nder të muajit madhërishëm të Ramazanit. Edhe qytetarët po ashtu janë entuziast, edhe janë që e ndron atmosferën, e ndron ritmin e jetës, e ndron mënyrën e jetës, ka një gjallëri, janë më të qetë, janë më solidar, janë më bujar, janë më të afërtën mes njëri tjetrit, dhe kur bisedojmë me njerëz, me qytetarë, se çfarë janë ndjesitë e juaja për këtë muaj të madhërishëm të Ramazanit, ata shprehen shumë me një dashuri dhe respekt të sinqertë dhe të madh, duke thënë se ne urojmë që të arrijmë devocionin e lartë të Zotit Gjellëshanu nëpërmjet këtij muaji të madhërishëm të Ramazanit. Në këndin personal, imami tregon se ndjesia e veçantë për të është kur gati çdo detyrat për iftarin nga qytetarët, por në anën tjetër janë gjithmonë mungesë në shtëpi. Ne jemi çdo ditë të ftuar nga qytetarët, nga xhamati, jemi shumë të thënë xhamati, nga qytetarët, nga xhenanasit, të jemi prezant në sofrat e tyre, të jemi prezant me ta gjithnjë, ta ndajmë këtë dashuri, këtë respekt, edhe të jemi më të bashkuar dhe më të afruar. Shihni që Ramazani zbut zemrat e njerëzve, janë më solidar, më të afërt me njëri tjetrin, dhe kështu që kanë dëshirë që një gojë bukë na japin edhe neve dhe ta ndajmë me të, ta shkëmbejmë me njerëzit, me qytetarët, biseda, sa i përket në kuptimin e arritjes së devotshmërisë të Zotit Gjellëshanu, dhe në këtë kuptim ne i mungojmë shtëpisë, është e vërteta, gjithnjë na thonë inshallah nuk thirr sonte kërkush jebile me neve në shtëpi. Qysh si fëmijë kujton kohën e Ramazanit, sidomos atë pjesën ku nuk i zgjonin për syfyr më të veçlit të shtëpisë. Mua personalisht më bënë pyetje tash personale kështu. Unë kam filluar qysh si fëmijë me agjëru Ramazanin, kujtoj kur isha fëmijë,
edhe doja që të ngritesha në sufir, në sufir me hongër bashkë me familjartë. Nana nga njëherë nuk më friste për sufir, të mendu që unë jam fëmijë dhe pe mundojmë këte. Nësa sot është këtë ndryshe, që kanë tash teknologjia, telefonat po i alarmat po i bojnë vetë edhe po ngritën vetë, kështu që është një knatësi veçantë. Edhe atëherë ka qenë knatësi, nga se ajo kohë nuk harrohet, nga se ka fol imani, ka fol besimi i tyre. Po megjithatë, nana si nanë nga njëherë është e dhimbshme edhe aty ku s'duhet me qenë e dhimbshme.